Shkrimtarja Jean Carroll, e cila ka paditur Donald Trumpin për një përdhunim të pretenduar gati 30 vite më parë, dëshmoi në një gjykatë të New Yorkut se kishte bërë publik rastin për të rimarë jetën e saj. Jam këtu sepse Trump më ka përdhunuar dhe më pas kur unë shkrova për këtë, ai më hoj të kishte ndodhur. Ai gënjeu dhe kjo prishi reputacionin tim. Prandaj jam këtu për të rimarë jetën time mbrapsht. Carroll pretendon se ish-presidenti e ka përdhunuar në një dyqan të Manhattanit në vitet 90. Unë luftova, duaj që gratë ta dinë se unë nuk ngriva, nuk u paralizova. Mbaroi shumë shpejt dhe ishte 100% kundër vullnetit tim. Ajo kaloi orë të tëra gjatë së mërkurës duke dëshmuar mbi sulmin e pretenduar të cilin Trump e mohon. Përmes lodhve, gruaja rrëfeu se Trump kishte flirtuar me të, teksa gjendeshin në një dyqan të New Yorkut, duke i kërkuar ndihmë për të blerë një dhuratë për një mikesh, por ajo që në fillim u duk si një shaka kishte marrë një kthesë tjetër, pasi Trump e kishte ndjekur në dhomën e provës për t'i kërkuar të provonte një palë të brendshme, pasi kishte hyrë brenda si pasaj. Manjati i pasurive të patundshme kishte mbyllur derën, e kishte ngjeshur pas murit dhe e kishte përdhunuar. Tani 80-vjeçaria e ka paditur Trumpin për dëme të paspecifikuara monetare dhe për ta detyruar të tërheqë deklaratën e bërë në vitin 2022 në rrjetet sociale se nuk e njeh këtë grua dhe se nuk është tipi i tij. Trumpi, i cili nuk pritet të shfaqet në gjyq, e cilësoi çështjen një mashtrim.